Të në është momenti për Express intervjisë në ditës, sot do të lëvisim nga politika, do të fokusuemi më shumë ka sportit gjithësisht, ka kombëtarja e Kosovës në futbol femrat, që si vjetë, po ashtu, nisë kualifikimin për në kampionatin evropian, ndërsa në të gjitha ndeshjet e zhvilluara gjatë vitit 2019, nuk e ka asë një humbje. Pra krasë meshkujve edhe femrat po tregojnë rritje në këtë sport. Për të folur lidhur me këtë çështje, kemi homologen e Bernard Shaland, selektoren Afërdita Fazliu. Zonja Fazliu, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën, mirëmbrëma. Katër ndeshje të zhvilluara gjatë vitit 2019, 3 fitore, 1 barazim, 12 gola të shënuar, 6 të pranuar, një ecuri e suksesshme e vashave tona. Marrëm përgjithësi për këto 2 grumbullime, mund të themi për këto 4 lojë miqësore, është një rezultat i mirë, një rezultat që ndoshta fillimisht nuk e kemi pritur në fillim vitit, megjithatë mund të themi që këtë fazë apo 2 terminet e mundshme të zhvillimit të ndeshjeve i kemi kalu mirë dhe shihet një rritje e kombëtarës femrave. Po, krahas edhe të meshkujve, pra dhe femrat të paktën gjatë vitit 2019 janë me sukses të plot, vetë hiq barazimin e fundit me Maqedoninë e Veriut, pra keni pas të bëni me Maqedoninë e Veriut dhe Bullgarinë. Sa janë këto kombëtare të forta në raport me Kosovën? Po morën përgjithsi në Evropë, gjitha kombëtaret janë më të forta se Kosova, duke pas parasysh që ne edhe si sport jemi sport i ri, e mos flasëm si kombëtare, ne ndoshta këto 2 vitet e fundit kemi fillu me një seriozitet më të madh të punës. Realisht ndeshjet miqësore shumë të neherave nuk cilësohen ndoshta si ndeshje të rëndësishme veçantë për shkak se shumica trajnerëve dhe shumica e ekspertëve ndoshta në këto ndeshje bojnë një lloj taktizimi sa i përket edhe prurjeve të reja dhe sidomos te femnat kohëve të fundit ka filluar të bëhet një ndrim i sistemit prej asaj klasikës 4-4-2 që me dekada është luajtur në futbollin e femrave. Megjithatë, nga vetë renditja dikon në pozitën 123 dhe të kemi po Bullgaria është 78-a në botë. 8-a, kjo t'jep me besu, po të njëjtën kohë. Kosova janë poshtë në 2 ndeshje. Të 2 ndeshjet edhe të 2 ndeshjet janë luajtur në Bullgari. T'jep me kuptu që jemi një kombëtare në rritje. Krahasu kombëtaren e Kosovës në vitin 2019 me vitin 2017, kur nuk kemi thjesht nuk kemi mujtë të bëjmë 18-shin, kur kemi marë pjesë për herë të parë në kualifikime për kampionat botëror, nëse krahasojmë 2017-shin dhe 2019-shin, kemi të bëjmë me një kombëtare krejt ndryshe. Nuk mund të themi që kemi të bëjmë me një kombëtare te për të avansume, se 2 vite të ne nështë ta kemi bërë shumë ndryshime, po edhe kombëtare tjera kanë hecë shumë. Me gjithat testet me 2 shtete, si që është Maqedonia e Veriut dhe Bullgaria, të pak të neve si shtab teknik, na japin me besu që jemi në rrugë të drejtë. Nëse për asë gjësë, ulmi për funksionën mirë, 12 gola në 4 ndeshje, ndështë ta ishim dalë pak dhe të filozofia lojës që po të entoni të kryoni në bazë të këti kontingentit, asë bërthejm pak edhe ato shtyllat kryesore të kombëtarës Kosovës të femrat që fatkeqësisht nuk e ka ndështë ta vëmendjen e duhur, krahas këtyre rezultateve dhe kësaj rritje që po e shënën. Në të drejtën, unë kisha dashur në përmes kësaj interviste të falemderoj edhe bashkëpunëtorët e mi, stafin profesional të kombëtarës femnave. Mund të themi lirisht që ne si shtab kemi një filozofi pak më ndryshe, ndoshta se shumë kombëtarët cilat janë edhe ma herët të themeluara dhe të mirë të organizuar. Një që futbol i femnave sidomos shtetet të cilat fillojnë me organizim që kryesisht kanë një loj me topat gjatë, pa koordinim, pa bukurinë e lojës futbolit, një loj që është ma tipike, loj e pregaditjes fizike dhe
nuk e ka atë bukurinë thjesht edhe ndoshta ato sistemet lojës në farforme me vite tëra nuk kanë ofruar edhe shumë publik. Ndërsa ne kemi një filozofi tjetër. Më thonë të drejten, prej vitit 2017, kur kemi fillu seriosisht të punojmë me futbolin e femnave, ne jemi mundu që të bëjmë një kombëtare, të bëjmë një filozofi të futbolit të femnave të Kosovës, që ndoshta mi 70% të aksioneve fillojmë nga reporti mbrojtjes, nga portierja, bëjmë aksion, topin e ullë, për shumë arsye, edhe për shkak të bukurisë të futbolit, po edhe për shkak të kundërshtarëve që edhe në aspektin e gjatësisë ka seleksionime të shtetet që kanë miliona banor, ka një seleksionim të femnave gjata që po që se krahasojnë për shembull lojnë me Rusinë, apo kemë pas fatin me luajtje lojë miqësore me Francën B, apo me Anglinë ose me Gjermaninë, është një dalim shumë i madh sa i përket konstruktit fizik. Po jeni mundu me përshtat filozofin me lojtarë që i keni. Jemi mundu filozofin e futbolit me përshtat me filozofin e lojtareve që i kemi dhe me predispozitat që i kemi të sportistët, realisht të shumicës e sportistët. Është karakteristike kombëtarja Kosovës krahasu me kombëtarët skandinave që ndoshta mund përqjell shumë kohë futboll edhe shumë rrallëshe në një tentim për kalim një me një, ndërsa ne ata kemi si duket pjesë të ADN-s edhe shumë ndoshta ka një herë edhe teprojmë, megjithatë filozofia e kombëtarës tonë është filozofi që të shkojmë me aksionin ndërtume, me topa, tullun, me elemente bazë të futbolit që besoj që edhe për publik është një futbol më e pëlqyeshëm. Po, pra, më atraktive. Ku e konsideroni atë fuqi reale, duke e ditë se edhe kombëtarja e meshkujve edhe femrave vonë të thotë kanë fillu të poentohen dhe të rangohen në listën e FIFA-s, jemi të 123-tit tek femrat, një 6 pozita më duket ma mirë se të me shkujt, por ju në bazë të ndeshjeve të deritanish me këti kontingenti, ku eshi një forcën reale? Nëse më lejohet me boni koment, unë e ishët disa përparësi edhe disa problemet të cilat ndoshta kemi në gjashmëri edhe me kombëtarën e moshkujve. Sa i përket mes fushës, mund themi që dy kombëtarët qëndrojnë shumë mirë, të pakten për aqë sa kom pa dhe deklaratat cilat i kanë dhënë përfaqësues të kombëtarës meshkujve. Sa i përket sulmit, mund themi që ne në këtë fazë dhe në këtë pozicion që jemi, kemi më shumë produkt. Kemi ma te për lejtarët të cilët moni përdojë. Si të ri kemë që me lujtë kemë sërë. Si tukët. Ndërsa problemin e njejtë e kemi në problemin mbrojtje. Të njejtën situatë në dhe ma keqë se sa ekipa moshkojve kemi situatën me mbrojtje. Me mbrojtë se jemi të punu kod gjatë që disa mes fushoret, kravët cilat kanë predispozita pakten i kemi vrejt që kanë edhe predispozita në defanziv, jemi mundu që ato lojtare t'i korporojmë në mbrojtësa të krahut, ndërsa situatën të pakten për momentin ma keq që kemi shumë ma keq se kombëtarja moshkujve kemi me portiere. Momentalisht e kemi vetëm një portiere. Do të s'ka shumë konkurencë. Problemi është që portieren e dytë e kemi të lëndume, ka qenë edhe për u në 19, ndërsa mas portierës dytë nuk kemi në një portierë cila thjesht i ka përmbush kriteret që kërkohet për kombëtare. Momentalisht jemi vetëm me një portierë dhe atë portierë e kemi jashtë, është në Gjermani. Dallimi mes komplet futbolit moshkujve, po flasë për përfaqësuese, për kombëtare ose dhe futbolit femnave, dallën çështjen se ne jemi diku 90%, a mos themi 100% amatorizëm, kështu që
edhe grumbullimet, edhe ndeshjet i kemi shumë problem për shkak se ato vajza, shumica janë treja, ato që kanë kaluar është moshën 19-20 vjeçare punojnë. Kështu që për ne është shumë problematike që... Po sa keni mujtë mi kombinu, pasi ka disa eksponent që luajnë edhe jashtë, por kryesisht keni tentu dhe atë jepni për parësi edhe futbolisteve që janë të kualitetit, por që luajnë në ligën vendore. Realisht në këto dy ndeshjet e fundit, kemi shku me numrin, dhe numrin 10 lojtareve që i kemi jashtë, ndërsa 13 vene realisht kanë qenë për klubet Kosovës. Në grumbullimin e fundit i kemi pas përfshime 7 klube të Kosovës, me gjithsej 13 lojtare, me gjithat nëse flasëm për ndërtim të filozofisë, nëse flasëm për pregaditje reale, për kualifikimet, duhet të orientohen pak ma tepër nga vajzat cilat janë në realisht në shtetë, sidomos në Gjermani. Ne jemi të vedeshëm që është numëri vogëli edhe i vajzave që janë Bundesliga ne, apo në ligën e parë suedeze, me gjithat për shkak të moshës re që janë të moshës 17-18 vjeçare, ne jemi përcaktu me një fokus më të madhë në ligën Gjermane, Bundesliga 2, dhe ato vajza... Ka gatishmëri që t'i bashkohë në Kosovës? Ka gatishmëri të madhe, ndoshta në këto momente është mirë që me besu që edhe kombëtarja mashkujve, ngritja, paraqitja, lojtë e fundit, si duket e kanë botë vetën edhe për ne si kombëtare e femnave, është një farëforme, retingun edhe mundësia komunikimit, mundësia e një prezentimin, ndër është ta para 2-3 vjetë ka qenë tepër pështirë me e bindi kanë prej përëndimit me arme lujtë për Kosovën, ndërso ta shëshon një klimë krejt më ndryshe, edhe pse, po thamë, gjithmonë të ne është problematike përshka këse jemi në pozicionin, dhe është anë nëllaj përshet të sportit amator. Po, ndërkohë, sa po ka investime në këtë drejtim, dhe sa dhjetë që bota, po ashtu edhe shtëpit botërore të futbolit, FIFA, UEFA, kanë fundet të shumë për të zhvilluar futbolin e femërave, sa po arrijet që edhe në Kosovë të ketë në drejtim, dhe të investime. Po shiqo, investimet në sport, sidomos në sportin e femnave, në përgjithsi në Kosovë, ende ka nevojshë. Me gjithat, ndryshimet edhe politikave të UEFA-s dhe të FIFA-s kanë reflektu shumë edhe në Federatën e Futbolit. Nga vetë fakti që për dy terminet mundshme të grumbullimit ne kemi arritur me i zhvillu 4 ndeshje miqësore, t'jep me kuptu që mbështetja në bazë të mundësive dhe kompetencave që ka federata shihet një hap shumë pozitiv. Oke, këshim fol në fund edhe për atë që do t'nis në gusht kualifikimet për Anglia 2021, Kosova në grup me Hollandën, Rusin, Slovenin, Turqin dhe Estonin. Gjitha këto kontare do t'i shojmë edhe këtu në Prishtin, pasi do t'jenë ndeshjet vajtje ardje, sa janë gjasat reale në këtë mes të këtyre kontare, pra njësë shumë shpejt, do t'jetë në gusht, ndeshje e parë, pas ta e kështu me radhë. Ndoshta këtë duhet bëjmë një ndërprerje me sotimin e tri fitore dhe një barazim. Po, jemi real. Thjesht duhet jemi real. Kosova e 2017, krahasu me Kosovën e 2019, është një Kosovë krejt ndryshe sa i përket futbolit femnave. Me gjithat, nëse krahasojmë grupin cilin kemi qenë dhe para eliminator dhe grupin tash që kemë baj me Hollandën kampion Evrope, me Rusinë e rëngume shumë lartë dhe me një futbol shumë të avansum të futbolit femnave. Realisht edhe Turqia viteve të fundit ka investu, kemi pas rastin para 2 vite ta kemi një ndeshje misore, mirë po me gjithat nuk e kom në një informacion të fresket për ato 2 vite se sa ka bon levizje Turqia, me gjithat ne duhet të përnojmë. Ma tepër, në këtë grup është
problematike dhe vetë me vetë me thonë që okej, na do të kualifikohem, është grup shumë i fështirë, mirë po ne mendojmi që të pakten me Estoninë, me Sloveninë, edhe me Turqinë të jemi ndoshta të parafërta, duke shpresuar në angazhimin maksimal edhe në prurjet që kemi planifikuar 2-3 vajza të reja të kemi. Do të jenë nga kampionatet jashtë Kosovës. Do të jenë nga kampionatet, kryesisht nuk kisha dashur të bëj publike emrat për shkak se ato janë në listat e gjana të grumbullimeve të përfaqësuesve të Austrisë, Zvicrës dhe Suedisë. Ndoshta dhe ne do të kemë rastin të përsërisëm rastin e Milot Rashicës, i cili pas grumbullimit u la jashtë edhe erdhe dhe na jemi në to via të punu. Unë mendoj që ndoshta krahasu me situatën momentale jemi dish në avantaj sa i përket Estonisë, ndërsa me kombëtaret tjera përjashtë Holandën dhe Rusinë, këto tjera nuk jemi edhe shumë largë. Do të mvaret shumë prej listës finale cilën do të kemë, do të mvaret shumë prej pozitës portierit, a do të arrim të rikuperojmë portierën dytë që e kemi. Mirë po është një fat i madh si kampanja e kualifikimeve për kampionatin evropian fillon me një lojë që është me 30 gurs që zhvillohet në stadionin Fadil Vokri, është loja parë kundër Turqisë, dhe besoj që këto vajza një pregaditje pak ma e mirë, një vëmendje ma e shtumë edhe medjave, besoj që do të zhvillojmë një ndeshje të mirë. Nuk do të dorëzohem, do të mundohem me marë maksimumin. Pa tjetër, zemë fascinirë, shumë faleminderit për kohën që ndatë me në studio dhe shikuesit. Faleminderit shumë, faleminderit edhe ju për interesimin.